museum is another place to Shqipëria deri më tani është quar me detin e saj, por jo vetëm. Tashmë i njohur nga gjithë Evropa, por edhe kryeqyteti, Tirana, ofron një gamë të gjerë dhe të shishme gastronomike, shkruan filiali italian i revistës Vanity Fair. Toka e Shqiponjave është një thesar bijuterish kulturore dhe natyrore që duhen zbuluar dhe admiruar. Një udhëtim është mënyra më e mirë për të humbur mes fshatrave të gurt, qyteteve historike dhe kështjellave, ku koha duket se ka ndaluar. Pa haruar të pushohet me zburimeve natyrore dhe pellgjeve të thella me ujë në kufijnë të Evropës, thuhet në artikull. Pallatet me pamje nga deti, një rripi gjatë me rër dhe restorante njëri pas tjetrit, janë këto pamje që ofron Durrësi, duke lënë një përshtypje të mirë të vizitorët. Megjithatë, mjafton të shkosh për tej pamjes së detit dhe të futesh në qytet, si për shembull në vendet arkeologjike, ashtu si amfiteatri romak më i madhi në rajon, ku mund të ulen deri në 20.000 spektatorë, i ndërtuar nga perandori Hadrian dhe i zbuluar në vitet 1960 në themelet e një lagjeje banimi. Forumi bizantian me banjat romake dhe kolonat e bukura korintike, kulla veneciane, pjesë e mureve që mbyllin qendrën historike, janë një gjevaher që nuk i shpëton as syrit më të shpërqendruar. 100 kilometra nga Durrësi ndodhet Berati, një grua shtëpish të bardha me dritare të shumta. Qyteti është shembulli më i mirë i bashkëtesës fetare shekullore në tokën e Shqiponjave, një vend ku zëri i muezinit përzihet me zhurmën e kambanave dhe minareve. Këshillohet një vizit në rrethinat e Goricës dhe Mangalemit të ndara nga lumi Osum, me kishat, xhamit dhe shtëpitë e tyre tradicionale, si dhe në Muzeun Solomon, kushtuar historisë e brenjeve të shpëtuar nga shqiptarët gjatë luftës së dytë botërore. Këtu ndodhet edhe Muzeu Onufri, kushtuar ikonografisë së piktorit shqiptar me të njëjtin emër, dhe kisha e Trinisis së shenjtë, e cila ofron një pamje të gjerë të luginës poshtë, vazhdon artikulli. Rreth 3 orë rrugë nga Tirana ndodhet Epelena, e famshme për burimet e ujit më të mirë në Shqipëri, dhe që lidhet me vendlindjen e Ali Pashait, guvernator shqiptar në kohën e perandorisë osmane, i cili pritet në oborin e tij. Njerëz të famshëm përfshirë poetin anglez Lord Byron. Gjirokastra njëtë edhe si vend lindja e ish diktatorit, Enver Hoxha, shtëpia e familjes së të cilit është kthyer në një muzej interesant etnografik e mund të vizitohet dhe është një gjevaher guri pa kilometra larg Greqisë. Një shëtitje në qendrën e saj historike, midis rezidencave të shekullit të 19, pazareve ku mund të blini çilima për para se të arrini në kala, e cila ofron pamje të pakrahasueshme mbi çatit e qendrës historike dhe malet përreth. Rreth 36 kilometra nga Gjirokastra ndodhet qyteti Përmetit, i cili është i famshëm për glikot, një komposto e bërë nga fruta dhe sheqer dhe banjat termale të Banjës. Për t'i arritur ato, dilni nga qendra e vogël historike, kaloni kishën e Shënë Mërisë në Leus, një kryevepër ortodokse e shekullit të 18, e ndërtuar mbi betjet e një ndërtese të shekullit të 6, derisa të arrinë në destinacionin tuaj. Banjat natyrore rrjedhin pra një ure të vjetër të kohës osmane. Shtrirja e rrugës që lidh Përmetin dhe Korçën është sfiduese, por ofron pamje mahnitëse. Udhëtimi prej 4 orësh ndërpritet me një ndalesë për shije në fshatin Gërrenj, në fermën Sotira, një fermë drejtuar nga familja, ku kryefjala është bio. Korça është qyteti i artit dhe i ushqimit të mirë, një destinacion i preferuar i vendasve për pushime dimrore, falë reshjeve të dendura të borës dhe një destinacion i gjallë veror ku pret festën e birës, e cila çdo vit në gusht gjallëron netët e pazarit të vjetër, i rinovuar para disa vjetësh. Më në lindje, ndodhet Pogradeci dhe Liçeni i Orit, Lini, Triloni dhe Tushemishti, me koranin e tyre të sheshëm, një peshk i ujrave të ëmbla që jeton vetëm në këtë zonë.